Të drejtë për drejtë jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës. Sot do të flasim për ligjin për zhvillimin rajonal dhe kohezionin. Ju e dini që Komisioni i Ekonomisë e rrëzoi dekretin e Presidentit të Republikës Ilir Meta për rikthimin dhe rishqyrtimin e këtij ligji. Un kam të ftuar në studio zotin Roland Beko, i cili është antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, po njerëzi edhe njohës i mirë i çështjeve të pushtetit lokal. Përshëndetje, mirëserdhet në studio. Faleminderit Beko. Në fakt Partia Demokratike opozita në tërësi e ka kundërshtuar vazhdimisht këtë ligj, duke deklaruar ndër të tjera se edhe vetë qytetarët do të humbisnin shumë, pra shërbimet ndaj tyre nuk do të ishin më ashtu siç janë tani, ose nuk do të përfitonin në mënyrë të drejtë për drejtë. Cili është komenti juaj së pari për këtë që ndodhi, pra rrëzimin e dekretit presidentit? Shiko, rrëzimi i dekretit president nga ana e parlamentit tregon që në atë parlament, në vend që të kemi deputet apo dhe njerëz që kanë përvojë në çështjet e menaxhimit të pushtetit vendor dhe të hartimit të legjislacionit, tregon që aty thjesht kemi disa kukulla në dorë të kryeministrit, të cilët mbyllin sytë dhe çdo lloj ligji apo akti tjetër që çon qeveria, ata e miratojnë në mënyrë të verbër. Kjo është për sa i përket pjesës së parlamentit, sepse argumentat që kishte dhënë presidenti në momentin e kthimit mbrapsht të këtij ligji, domethënë për të rishqyrtuar nga ana e parlamentit, ishin argumenta të qëndrueshme, pra argumenta që nuk mundi kundërshtoj absolutisht asnjë specialist që ka një urit minimale, domethënë në fushën juridike, jo më pastaj deputet që kanë përvojë në parlament. Kjo është njëra anë. Ana tjetër ka të bëjë me faktin që qytetarët nuk e kanë kuptuar fare çfarë është ky ligj. Ata kanë marrë vesh që do ndahet në katër rajone, Shqipëria, dhe mendojnë se do të ketë gjithë godinat, do të ketë katër godina, ku në këto katër godina do të ketë një administratë shumë të madhe, e cila do të punojë etj. Ana tjetër nuk kanë kuptuar dhe faktin se çfarë është ky kohezion social, sepse të vendosësh një tokë fjalësh që është tërësisht në terma të huaja, domethënë për popullsinë e vendit tënd, sepse ligjet bëhen për qytetarët, do të thotë që ti të mos kesh minimumin e respektit. Pra duhet të ishte gjetur një terminologji tjetër për ta shprehur atë që duhet. Kuptoj. Po. Po, jo, unë dua të ndalem tek argumenti që ka dhënë presidenca për t'ja përcjellë ndoshta shikuesve, por edhe tek kundër argumentat që ka dhënë zëvendës kryeministri Braçe. Pra, sipas presidencës ju e përmendët miratimi i këtij ligjit, ndërhyn, thot presidenca, në pushtet vendor, duke anashkaluar kushtetutën, është në kundërshtim me rendin demokratik, është i panevojshëm, thellon krizën politike dhe kushtetuese në vend, dhe kjo thellohet edhe më shumë përsa kohë ne nuk kemi gjykatë kushtetuese, pohon presidenca, dhe mbi të gjitha vjet në dukje se ky ligj nuk është konsultuar me publikun. Nga ana tjetër, zoti Braçe në Komision të Ekonomisë deklaroi se ky ligj është një instrument në fakt për zhvillimin e rajoneve që nga viti 2010 dhe nuk ka të bëj fare, thot zoti Braçe, me ndikimin e qeverisë mbi pushtetin vendor. Tani, mund na e shpjegoni ju si njohës i mirë i kësaj fushe se çdo thot ndarja në katër rajone e Shqipërisë? Atë tek ligji është parashikuar që ndarja në katër rajone e Shqipërisë do të bëhet, domethënë këtë akt e bën parlamenti, kurse pjesën tjetër thotë ja ka lënë dorë Këshillit të Ministrave që ta rregullojë nëpërmjet VKM-s. Cila është ajo? Do të përcaktohen katër rajone, por cilat qarqe do të përfshihen në këto rajone? Ata thonë që do të jenë 3 qarqe për një rajon. Atëra cilat do të jenë këto qarqe? Në këtu ndërhyjnë presidenti dhe thotë është kushtetuta ajo që bën ndarjen administrative dhe nuk është vullneti i një qeverie. Dhe që të bësh ndarjen administrative duhet të përcaktosh dhe territoret e kësaj. Ndërkohë që këta thonë që kjo nuk do të ketë territore, pra nuk do të ketë struktura administrative. Po, zoti Braçe, kjo nuk ka lidhje me njësitë administrative. Do të them, nuk është njësi administrative. Pra, në fakt ky është një truk për të shmangur kushtetutën, pra për të thënë që ne nuk e kemi shkelur kushtetutën. Por këta kushtetutën nuk e kanë shkelur thjesht në ato që i kanë zhbërë kompetencat kushtetutës. Cilat janë kompetencat që ka që kushtetuta e pushtetit vendor? Ja jep si bashkive ashtu edhe qarkut. Është pikërisht autonomia financiare. Autonomia financiare duhet ta gëzojnë bashkit dhe qarqet. Dhe kjo autonomi financiare që është marrë nga qeveria, pra ç'bën gjë tjetër, thjesht se kanë krijuar një instrument, pra një komitet kombëtar të menaxhimit të rajoneve, i cili do të menaxhojë pikërisht atë që duhet jetë zemra e ekzistencës
së pushteti vendor, që është autonomia financiare. Pra do të menaxhoj parat. Pikërisht, do të menaxhoj parat, do të menaxhoj fondet e investimeve e tjera e tjera. Pra në vend që qeveria shqiptare të forconte bashkit dhe të jepte kompetenca të dukshme të cilat ja ka përcaktuar kushtetuta qarkut, sepse në nenin 108, 109, 110, 111 kushtetutës janë të përcaktuara dhe kompetencat. Është qarku ai i cili kryen këtë rol që duhet të kryej ky komitet sot. Pra është qarku ai që merret me menaxhimin dhe zhvillimin ekonomik apo çatem strukturor, planifikimin e tjera të rajoneve. E thot kushtetuta qartas, nuk ka nevojë të krijosh struktura mbi struktura. Kuptaj. Por kjo ka krijuar një lloj kakofonie, ka krijuar një lloj mbivendosje pushtetesh dhe një rrëmbim të pushteteve duke mos ia lënë asaj që ja përcakton kushtetuta, por duke e marrë me një VKM dhe duke ja kaluar një komiteti, të cilin ti thua që nuk është komitet administrativ, por do të jetë thjesht një komitet ekspertësh apo teknikësh. Braçi thotë se nuk marrim asnjë kompetencë, ne kemi thjesht qëllimin ta zhvillojmë më tej. Shiko, që t'i bjemi shkurt, këta po marin, po hedhin në dorë, do me thënë, e para njerë po rritin burokracin, dhe po jallakatin pushtetin vendor, kryetarët e bashkive, qarqet, sepse këta duan bëjnë një komitet ku do të ketë në bordin e saj, do të jenë kryetarët e bashkive, kryetarët e qarqeve, specialistë ndryshme, mojë fëtë ndryshme, grupet e interesit, të cilët janë të interesuar për zhvillimet rajonale. Dhe këta do të marrin vendimet, pra nuk do të ketë një godinë, thashë që në fillim, ku do të kemi një administratë burokratike e tjera e tjera. Si pas tyre, do me thënë, dherë tani. Por do tjetë fondi shqiptari i rajoneve, i cili do të bëjë këtë ndarjen, dhe kjo do të jetë e përqendruar tek fondi shqiptari zhvillimit. Po. Kështu që Komiteti Shqiptari i rajoneve, se unë nga trova termin, dhe Fondi Shqiptari i Zhvillimit, i cili realisht ai po e bën sot. Kështu që një gjë që po e bën, për çfarë ti duhet të krijosh dhe një strukturë tjetër me një ligj duke shmangur kushtetutën e tjera tjera dhe duke rënë edhe në konflikt me autonominë vendore. Pra, sepse cili është qëllimi, kur është bërë decentralizimi, decentralizimi tregon shkallën e demokracisë së një vendi. Do të thënë, sa më i decentralizuar të jetë pushteti, aq më demokratik është ai vend. Pse? Sepse ka të bëjë me atë që quhet subsidiaritet. Subsidiaritet do të thotë që qytetarët ta marrin shërbimin e tyre tek institucioni më i afërt ofrues, që tani si do ta merrin bashkia. Tani në këtë rast nuk e marrin as vetë bashkit, që e kishin të paktën në bashkëpunim me qarkun. Por ata duhet që të vinë të gjithë projektet e tyre, gjithë idetë e tyre të zhvillojnë në qendër. Dhe nga ana tjetër, ka cënuar kartën e autonomisë vendore kjo akt. E thot dhe presidenti aty, e ka thënë dhe opozita. Sepse në momentin që ti thua që unë po bëj një ligj, sepse ma kërkon Evropa, dhe do bëjmë përfitus nga fondet e Bashkimit Evropian, është organizuar ndryshe struktura në Bashkimin Evropian. Bashkimin Evropian operon me qarqet, operon me njësi të pushtetit vendor, që janë pushtetit parë dhe pushtetit dytë, që është bashkia dhe qarku. Tani, në rastin konkret, ti po ja heq kompetencën qarkut dhe po ja kalon një strukture të centralizuar, një strukture që është ka të bëjë me pushtetin. Politikat që ka Bashkimi Evropian, sidomos që në pas traktatit Maastrichtit, që u miratua paketa 2 e delori, që ka të bëjë me fondet strukturore dhe koezionin social, që këta e kanë marrë pik për pik njësoj si që ka dhe Bashkimi Evropian, por që në fakt, nuk e aplikojnë këtë me pushtetin vendor dhe me qarqet apo dhe me ato që quhen rajone, por që të kenë një kufi gjeografik dhe administrativ, por e bëjnë me një komitet të centralizuar, që është komitet ndorë me qeverisë. Nuk do të marrin fonde dhe nuk do të ka për të funksionuar kjo me Bashkimin Evropian. Pse? Se Bashkimi Evropian i ka shmangur qeverit në këtë proces. Bashkimi Evropian bashkëpunon pak me qeverit në këtë proces dhe 80% të bashkëpunimit tyre e ka me pushtetin vendor dhe me qarqet. Po sepse kështu ka qenë deri tani, po në momentin që do të jetë ndryshe, ndoshta do duhet bashkëpunoj. Nuk e pranon, nuk e pranon. Nuk do t'ja pranoj qeveri shqiptare që të lidhet me pushtetin vendor në primet qeveri shqiptare, jo. Ata pikërisht e bëjnë që të rrisin dhe kapacitetet dhe demokracinë vendore dhe përfaqësimin e qytetarëve. Dhe atë që thot presidenti që nuk janë pyetur qytetarët për këtë gjë. Sepse në Shqipëri çdo gjë bëhet me vullnetin e njëshit. Nuk merret fare mendimi i qytetarëve. Ke parti gjëkundi dhe gjitha këto gjasme të gjesat publike që bëjnë që kanë detyrim ligjor, i bëjnë me administratën e tyre. Pra e bëjnë formalisht për të thënë që u bëtë gjesë publike, por të gjesë publike të vërtet me qytetarët, me grupet e interesit, për investimet, për shpërndarjen e fondeve, për ndërhyrjet e ndryshme, qoftë në infrastrukturë, qoftë edhe
për bërjen e politikave rajonale nuk e bëjnë duke par interesat e qytetarëve. Ndërkohë që kushtetuta thotë që duhet jetë të pyeten qytetarët, një dhe dyta në çdo lloj organizimi territorial. Në atë moment duhet pasur parasysh janë disa kritere që thotë kushtetuza. Midis tjerave është dhe vazhdimësia gjeografike, është përkatësia historike e traditës, domethënë si kanë bashkëpunuar këto zona dhe çfarë lidhje kanë me njëra tjetrën, është dhe mbi gjitha pastaj do pyetet qytetari, është detyrim që do të pyetë qytetari. Dhe në rastin konkret për çdo gjë në demokracia të përcaktuara bën nëpërmjet referendumeve. Këta thonë që nuk do ketë territor, dakord. Po mirë, në momentin që do të merren këto tre qarqet dhe do futen do të përfshihen në një rajon, a nuk konfigurohet një territor gjeografik? Pra, nëse bëjmë një eksperiment se ne nuk e dimë si do ndodhi, po marrim qarkun e Gjirokastrës, të Vlorës dhe të Fierit, e zëm se i fusim bashkë në një rajon. Në një rajon, në rastin më të mirë. Atëherë, a nuk krijohet një gjeografi, një hartë? Një ndarje territoriale, po thonë. Territoriale të krijohet. Po thotë që ti këtu je kundërvend kushtetutës, pra ato funksione që do t'i kryeje sipas kushtetutës, atë procesi do ta bëjë sipas kushtetutës, ti në mënyrë tinzare, hileqare, po e kryen me një BKM dhe thua që unë po krijoj një njësi administrative, por në fakt e ke krijuar, sepse na ke krijuar një, na ke dhënë një territor gjeografik, na ke dhënë disa institucione të cilat janë të përfshira brenda këtij territori administrativo gjeografik, që janë bashkitë, qarqet e këtyre tre qarqeve brenda këtij rajoni, dhe në një farë mënyrë ti e ke konfiguruar këtë. Dhe supozojmë bëjmë dhe avokatin e diallit, do marrësh projektin, do ta çosh në Bruksel apo në Strasburg ku duash. Dhe do të kërkosh fonde. Dakord. Fondet në rastin e rajon. Për këtë rajon. Pa. Fondet në këtë për ta kuptuar qytetarët, kur themi për koezionin social, janë fonde që jepen për me qëllimin e vetëm për të ngushtuar diferencat midis rajoneve të pazhvilluara me rajonet e zhvilluara. Në Shqipëri diferencat janë të mëdha. Kemi një qendër që është Tirana e zhvilluar dhe të gjithë rajonet e Shqipërisë të pazhvilluara dhe pothuajse të braktisura, sepse po ikin e njerëzit. Dhe kur janë bërë këto politika, pikërisht Bashkimi Evropian, prandaj i bëri në vitet 80, e filloi me paketën e parë Delorit në vitet 80, ishte momenti kur u krijuan diferenca shumë të mëdha midis veriut të Evropës të zhvilluar dhe jugut të Evropës me hyrjen e Greqisë, Portugalisë, Spanjës e kështu me radhë. Nga ana tjetër, futjen e Irlandës e këto vende të tjera dhe në momentin e dytë që ishte pas viteve 90, futjen e vendeve të lindjes në Bashkimin Evropian që ishin të pazhvilluara dhe ato, ose brenda të njëjtit shtet ku kemi rajone të zhvilluara dhe rajone të pazhvilluara. Rasti i Italisë, bie fjala, jugu i pazhvilluar, veriu i zhvilluar, ose rasti i Gjermanisë, kur u bë bashkimi i saj, lindja e Gjermanisë e pazhvilluar, perëndimi i zhvilluar. Në këtë rast, për të mos lënë një diferencë shumë të madhe në zhvillimin e rajoneve, del presidenti i Komisionit Evropiane të kohë Jacques Delors dhe thotë që të bëjmë një paketë thotë për këtë gjë, që me qëllim që të ngushtojmë këto diferenca. Pse? Se është parimi kryesor që ka Bashkimi Evropian, që është solidariteti. E kuptoj. Dhe në këtë kuadër, por jo vetëm kaq, por edhe për të nxitur zhvillimin ekonomik të rajoneve, sepse natyrisht tregu i përbashkët evropian këtë ka të zgjerohet si treg, por edhe të rriti peshën e vet. Pra në këtë kuptim, në vend që puna të eci para do mbes të mes, sepse Bashkimi Evropian ju thoni nuk do ta pranoj. Nuk do ta pranoj sepse ai operon nëpërmjet qarqeve, sepse janë krijuar dhe aty janë komitetet e rajoneve, dhe Bashkimi Evropian operon drejt për drejt, ka futur disa parime që janë, siç thash, dhe parimi kryesor është subsidiariteti, që është do t'i çojë drejt për drejt të gjitha këto investime tek qytetarët. Dini pse? Sepse edhe në momentin që u aplikua ky parimi i fondeve të koezionit social dhe u dhanë fonde strukturore, ka patur korrupsion shumë të madh, abuzime. Për shembull, kjo u dëshmua në krizën e 2008-s, kur u bë bilanci i vërtet në Greqi, u pa që fondet i kishte edhe në Bashkimin Evropian. Në kuadrin e koezionit social, me këto fonde ishte abuzuar. Ishte abuzuar në mënyrë të dyanshme, edhe nga burokracia apo administrata vendore, por edhe nga funksionarë të korruptuar të Brukselit, cilët raportonin sikur investimet ishin kryer dhe kishin shkuar në destinacionin e dur këto fonde. Ndërkohë që Banka Botërore e ka njoftuar që në fund të viteve 80 Bashkimi Evropian i thotë, shikoni, sepse vërtet mund të ketë një qëllim shumë më mirë për rritjen ekonomike dhe balancimin e diferencave në varfëri ose barazimin në pasuri të këtyre rajoneve, por shkalla e korrupsionit do të jetë shumë e lartë. Dhe realisht kështu ndodhi. A ka pasur sukses pasaj në ky lloj projekti i Bashkimit Evropian? Pa diskutim që ka pasur një sukses të jashtëzakonshëm. Dhe përfituesit e këtyre fondeve sot bëhen ata të cilët kanë 90%
të GDP-s, më të, do të thënë, poshtë 90% të, i kanë të ardhurat poshtë 90% të GDP-s së vendit të tyre në raport me mesatarën e BE-s. E kuptoj. E përkthyer kjo tani, zoti Bejko, në shërbime konkrete që do duhet marrin qytetarët. Nëse ma shpjegoni me ullësi, kështu siç bët në analizën tuaj të drejtanishme, pra, le të marrin për shembull atë që ju morët, këtë rajon, ku janë të përfshirë Gjirokastra, Vlora, Fieri, në rastin më të mirë të aty. Po, them... po okay. E zëm se janë kështu. Tani, si do t'i marrin shërbimet qytetarët e këti rajoni? Çfarë ndryshon në dhënien e shërbimeve? Nuk bëhet fjalë fare për dhënien e shërbimeve këtu. Këtu bëhet fjalë fare vetëm për menaxhimin e fondeve, dhënien e fondeve për bashkitë dhe qarqjet. Pra qytetarët do t'i marrin njësoj? Nëse do t'i marrin qarqjet, qytetarët do t'i marrin qytetarët do të jenë më të penalizuarit në këtë rast. Se, sepse, konkretisht? Sepse bashkit është më mirë kur ti e merë shërbimin nga bashkia, që, sepse administrata e bashkis është më në korrent me nevojnë që ka qytetari. Kurse administrata që do të kenë këta, në vendhën këta grupi eksperte, që, apo ku dihun se qëfar strukture do të kenë, se imi të paqartë, akoma nuk e dim qa strukture do të kenë, ata nuk e njofin problemin në fshatin Nix, në komunën, në qendrën administrative Ypsilon, se cila është prioriteti, është prioritet që të bëhen kanalizimet, apo është prioritet që të bëhet rruga, është prioritet që të bëhet pyllëzimi, apo është prioritet që të ndërtohet çatë mund një fasad për të prishur mendjen e turistëve që të vinë të përfitojnë. Pra, ato që e përcaktojnë janë vetë qytetarët, dhe këta manipulojnë dhe thonë ai bën zviceranët, pra janë zviceranët apo austriakët që na i dhe austriakët që na nxitën për ta bërë këtë gjë. E bëjnë ata, apo e keni parë ju në Zvicër për çdo lloj gjëje dhe për ndryshimin e një embleme, të një steme, do të thënë të pushtetit vendor çfarë doni, vetë referendum. Do të thënë aty janë qytetarët që vendosin. Kurse këtu është vetëm një Aliu dhe Kadiu. Ky është kryeministri i vendit. Dhe ai e bën këtë strukturë thjesht ta ketë më të lehtë, që mos për ndarjen dhe shpërndarjen e këtyre fondeve, dhe ti kontrolloj edhe më mirë, do e thënë, pushtetet vendore, dhe ti nxjerr tërësisht jashtë lojë e qarqe. Dhe dini ju që sot qarku, ata punojësit e qarkut, drejtuesit e saj rinë kot, nuk bëjnë dot asnjë punë, sepse me këtë mbi vendosje dhe marrjen e kompetencave të tyre, që dhe ajtë sa e kishin, ata nuk e ushtronin dot. Se o nuk kanë kapacitet e dura, sepse me ato paga që kanë askush nuk ikën një specialist i mirë të ikin nga Tirana ose nga sektori privat të vetë punoj në sektorin publik, në administrat për 200 apo 300 apo 400 mijë lekë rrok. Nuk e bën një inxhinier mjedisi këtë gjë, kur ai mund të punojë shumë mirë në një kompani dhe të paguhet 3-4 herë më lart se më shumë se sa kaq. Kështu që kjo gjë e para njëherë është bërë e nxituar. E dyta nuk është bërë ashtu siç duhet. Ligjet të tilla, pse u bë tani? Pikërisht, ligjet të tilla bëhen përgjithsisht bëhen me konsensus politik. Këta bën gabim ndarjen territoriale, e cila ishte një dështim më vete, sepse tham që e piramidizoi më shumë pushtetin dhe i nxori bashkitë jashtë loje. Në vend të afronte shërbimet e qytetarët, i largoi shërbimet nga qytetarët. Dhe në vend të ta ulte numrin e të punësuarve, e rriti numrin e të punësuarve. Dini ju që janë 92 milion euro të dhëna nga qeveria shqiptare në këto 2 vjet për administratën e fryrë të bashkive. Dhe dini ju që 70% e fondeve që jep qeveria shqiptare janë fonde për shpenzime operative dhe jo fonde për investime. Janë gati 25-30% ato që jepen fonde për investime. Pra, është krijuar një shtres parazite, e cila mbahet nga taksat e qytetarëve shqiptar, por dhe donacioneve të huaja. Pra, thjesht po mbajmë sot me këto para, po mbajmë militantët e forcës politike, i cili edhe në këtë moment që ne flasim, i gjen mënyrë për të shtuar edhe më shumë numrin e të punësuarve me qëllim që nesër t'i përdorë si armatë në zgjedhje. Gjë e parë që bëri Edi Rama këto ditë, sa po u përcaktua data e zgjedhjeve, ishte që ftoi në takim të zgjedhurit vendor dhe ju kërkoi atyre që t'i sigurojnë 74 mandate. Sepse ai çdo gjë e lidh me pushtetin, ai nuk e lidh me zhvillimin, ai nuk e lidh me shtetin modern që duhet të bëj. Se po të donte të kishte këtë vullnet, do t'i bënte gjërat me konsensus. Do t'i bënte me zgjedhje, po thonë? Unë mendoj që ka të bëj pikërisht më shumë se sa drejt për drejt me zgjedhje, se nuk besoj që do të ketë një administratë të fryrë në këtë lloj rasti, por ka të bëj me menaxhimin e fondeve, me ndarjen e fondeve atje ku do ai. Por nga ana tjetër le të themi edhe këtë tjetër që na bën pak optimist, aktet ligjore, nëse do shikoni pak në aneksin e fundit të ligjit, do të miratojnë nga 6 dhe 9 muaj, pra nga ana e qeverisë dhe e bordeve përkallëse. 6 dhe 9 muaj do të thotë që këta nuk e kapin dot, sepse për 7 muaj janë zgjedhjet, dhe natyrisht do të kemi një ndryshim të pushtetit, jo rotacion, po ndryshim, ku Partia Demokratike dhe forcat e tjera opozitare natyrisht do të vinë në pushtet,
dhe do të rishikojmë edhe këtë ligj, ashtu siç do të rishikojmë edhe ndarjen e re administrative. Pse do të ta zhbëni komplet? Nuk them do ta zhbëjmë, do ta rishikojmë. Do ta rishikojmë dhe nuk do ta bëjmë si këta, ne do ta bëjmë me konsensus. Pra do ta bëjmë bashkë me ta, me opozitën e nesërve. Dhe me dëgjesë publike, me siç e ka parashikuar ligji dhe kushtetuta. Sepse qëllimi jon nuk është thjesht të marrim pushtetin, qëllimi jon është ta marrim pushtetin për ta bërë atë ushtrues dhe dobiprurës për qytetarët. Të ndërtojmë një shtet siç është urdhëruar nga kushtetuta që është Bibla mbi cilën udhëhiqet dhe ndërtohet një shtet dhe të ndërtojmë institucionet që ky ja ka marr, ja ka rëmbyer, pra kur them ky kryeministri, ja ka marr, ja ka rëmbyer dhe ka futur gjitha në xhepin e vet, edhe drejtsinë, edhe parlamentin, edhe pushtetin vendor, edhe gjitha pushtetet e tjera, mediat e kështu me radhë. Pra, ne duam që ta kthejmë në shinat institucionale gjithçka që ka të bëjë në Shqipëri. Dhe kur tha dhe për këtë dhe e mbylla është që kur them që do të ndryshohen, them që duhet të kemi një gjë parasysh. Do të bëhet siç e parashikon ligji. Të gjitha ligjet që kanë të bëjnë me që janë të qëndrueshme për le të themi organizimin strukturor të shtetit shqiptar, do të kalojnë nëpërmjet konsensus, sepse një nga kriteret që ka Bashkimi Evropian është dialogu politik. Dhe dialogu politik engas për këtë gjë është vendosur. Është vendosur që të ushtrojë dialog politik midis pozitës dhe opozitës në momentet kur është nevoja për të bërë ligje konsensuale. Ligjet konsensuale janë ligjet që duhet të jenë të qëndrueshme, që mos e preken nga majorancat e radhës që vijnë në pushtet. Me qartë, e kuptoj. Ju falenderoj që ishit me mua në studio. Faleminderit. Faleminderit. Ne shkojmë në publicitet, të hënën nis viti i ri shkollor.